Prej 1 prillit në institucione shëndetësore të qarkut të Vlorës do të filloj të aplikohet receta elektronike. Një grup nga kryeqyteti ka mbritur në Vlorë për trajnimin e personelit që do të merret me implementimin e recetës. Elona Hodaj, drejtoreshe drejtorisë rajonale të Fondit Kujdesit Shëndetësor, vënë me dije se receta elektronike do të menjanojë abuzimet. Hodaj sqaron gjithashtu se pacientët do e marrin recetën, ndërkohë që më pas çdo gjë do të kalojë në sistem, duke shmangur dokumentat shtesë. Në institucionin ton ka stafi nga Tirana që po bën trajnimin dhe ekzekutimin dhe premtim pothuajse 100% të mbajtur në datën 1 prill, qarku i Vlorës është me recetë elektronike. Më njanon çdo lloj fiktiviteti, më njanon çdo lloj korrupsioni. Pacienti do ta marr recetën, por çdo gjë është në sistem, nuk ka më pjesë që e merr mjeku, e merr farmacia. Pjesën e fiktivitetit dhe të korrupsionit do të dohet totalisht e ekzekutuar. Gjithçka dohet në sistem, çdo lloj ekzekutimi dohet në sistem. Recetë elektronike që hidhet në sistem. Nuk ka më receta të futura poshtë sirtarit, receta që jepet dy herë, historira të tilla që kanë qenë. Lidhur me kartën e shëndetit, Hodaj konfirmon se me vendimin e Këshillit të Ministrave ka dalë jashtë funksionit, që do të thotë se qytetarët duhet të aplikojnë pranë fondit për përditësimin e të dhënave dhe nuk është e nevojshme të kenë kartën fizikisht. Në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave, karta e shëndetit pothuajse është reduktuar 100%. Në institucionin tonë gjithë pacientët vinë vetëm në momentin që duan ta zhurnojnë pjesën e kartës, në momentin që ka ajo është skaduar ose është ndryshuar pjesa e kategorive të sëmundjeve. Në çdo lloj qendër shëndetësore, në çdo lloj mjek, familje, në spitalin e Vlorës, në të ambulanca, çdo lloj pacienti thjesht vetëm me kartën e identitetit është në sistem dhe normalisht vazhdon procedura e mjekimit. Është hequr çdo lloj procedure. Në institucionin tonë, në momentin që është vetëm pjesa e kërkesës së pacientit, qoftë certifikata, nxjerrët në institucion, në çdo lloj institucioni, pjesa e sëmundjes, do të thonë çdo person është i regjistruar tek mjeku i familjes dhe në sistem në momentin që paraqitet tek një mjek për vizitë, për kontroll, për konsult, është në sistemin e çdo mjeku. Ata bëjnë regjistrimin këtu në institucionin ton dhe vazhdohet e njëjta si me ata që kanë kartat e shëndetit, sepse është dhe mosha, për shembull, ka moshën e fëmijëve, që mosha e fëmijëve deri në 18 vjeç nuk është kartë që është në funksion. Pastaj pjesa e tjetër është që kur skadon, siç e thashë më parë, kur skadon karta, kur nuk është jashtë shërbimit si kartë, ka skaduar afati kohor, ose në të kundër bën implementimi i kartës në momentin e që është ndryshuar kategoria e sëmundjes. Kjo praktikë e re ka ndikuar pozitivisht në reduktimin e radhëve pranë drejtorisë së Fondit Kujdesi Shëndetësor në Vlorë, si dhe reduktimin e dokumentave shtesë. Janë duke u reduktuar radhët, nuk ka më radhë, qytetarët janë shumë të kënaqur, të paktën pjesa që unë si drejtuese ose pranë tyre jam tërkohën, e shikoj që është totalisht lehtësim për çdo qytetar.